بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلندرم الله تبارك وتعالى صلوات برشندت يا درج محمد عليه الصلاة والسلام. شكوس فليزر دمودرا شفيزر راستين تيوروي يوفا بسمتار انن بان كندودا موعين ابكوار رمضان دوكلوتر الله سبحانه وتعالى تنايبراني ابادت لوتيت تونا ذا اجري من تن جماتيون në qendrën tonë Kulturë Centrum Kosova këtu në Gjermani, në qytetin Rajne, nesër më datën 23 mars e kanë udhëtimin e tyre për në vendin e shenjtë të Çabës për ta vizituar shtëpinë Allahut Azza wa Jall, për ta kryer një umre. Dhe pastaj vizita e tyre të cilët do t'ja bëjnë Xhamisë së Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që vendosa në këtë incizim, inshallah ta'ala, që t'ja u përkujtoj xhamatit tim, së pari vetës, pas edhe juve, edhe xhamatit, sa i përket etikës së vizitës shtëpisë Allahut te bareke ve teala. Kjo shtëpi e Allahut azza wa jall ka disa adabe, ka disa rregulla. Se si duhet një musliman dhe një muslimane ti këtë parasysh disa sende gjatë vizitës ti synim shtëpisa Allahu të barake wa ta'ala. Kur muslimani dhe muslimania arrit në Çabe, duhet shumë me falëndëru Allahu subhanu wa ta'ala nga zemra e ti që e mundsoj me vizitu shtëpin e ti. Duhet me falëndëru Allahu subhanu wa ta'ala me zemër dhe më koni knaqur që të ka zgjedh ty Allahu subhanahu wa taala të jesh prej vizitorëve shtëpisë Allahu te bareke ve taala. Pastaj me falendru Allahun azza wa jall me gjymtyr, me ruku dhe me sejdë, dhe me dua dhe me lutje, me bë dua për vete, me bë dua për familjen tonë dhe me bë dua për gjithë muslimanët. Shikimi jot në Çabe vetëm konsiderohet adhurim ndaj Allahut te bareke ve taala. Edhe më një herë kur e shikon Çabën, let kujtohen ato të mira të cilat ti ka dhënë ty Allahu subhanahu wa taala, ta ka mundsuar këtë vizitë. Kërkon nga Allahu subhanahu wa taala që Allahu t'i jap shëndet, ymër, xhenetin, mbrojtjen nga zjarmi i xhenemit, udhëzimin, bon dhe bon dua për fëmijët e tu dhe bon dua për mbar muslimanët. Prej etikës së vizitës shtëpisë Allahut subhanahu wa taala është që muslimani kur shkon në Çabe duhet me qenë me abdes. Me pas abdes, sepse duhet të fal namaz dhe do të bën tavaf, do të rrotullohet rreth Çabës 7 herë. Kjo është e para. Pastaj hymja në Çabe prej dyrve mureve të Çabës le të jetë hyrja me komën e djathtë dhe thot bismillah. Let dërgon salavat bi Muhammedin alayhi salatu wasalam duke thon Allahumma salli ala Muhammad, dhe pastaj let thot Allahumma ftah li abwab rahmetik, o Allah çel mi dyert e rahmetit. Duaja e hymjes për në shtëpinë Allah subhanahu wa taala, dhe kjo dua bëhet domethën gjatë hymjes në për xhamia, po një ashtu bëhet edhe në hymjen e shtëpisë Allahu te baraka wa taala. O shumë mirë që njeriu kur të hyn në Çabe që e kemi parasysh emocionet, sepse do të bëjmë tavaf dhe do të madhurim Allahun te bareke ve teala, që muslimani të jetë i buzëqeshur dhe me të tjerët, sepse ka shumë njerëz prej 7 kontineteve të botës që e vizitojnë shtëpinë Allahut te bareke ve teala, që u bë vend për tu madhruar Allahun te bareke ve teala. Është një numër i konsiderueshëm e veçanarisht në muajin Ramazanit kallaballok, kështu që ndoshta shtymja e njerëzve, ato tabiatet që i kanë njerëzit e tyre, kështu që ndoshta dikush shtyn apo shtyhesh pi dikuna, ti mos më nervozu, me bë sabër dhe me qen i buzëqeshur ndaj ti, sepse pejgamberi alayhisalam ka thonë el ibtisamu, buzëqeshja në fytyrën e vllaut ton ka thonë është sadaka. Edhe nëse shtyn, do më thënë, pa qëllim, përshëndetje me selam, thuj selam aleikum. Kështu duhet me qenë morali dhe sjellja e besimtarit në vizitën e shtëpisë Allahut te bareke ve teala. Tishat më të bukura me i pas.
Nëse jemi me ihram, nuk ka nevoj mi fal dy rekat për shtëpinë e Allahut Azza wa Jall, direkt futesh në tavaf. Nëse je, do më thëmë pa ihram, je me tesha normal, teshat më të bukura duhet mi zgjedh për tavafin, për namazin në qabe, edhe pëlqyme është të vjen era parfim. Muslimani të parfimoset me njërë të mirë, që mjartë era parfim e jo mjartë era e keqe. I falë dyre qatë, të hijetul mesgjit, qysh nga ka porositur pejgamberi, alesat usam, ku ka thonë, në hadithin e ti, i dhe dëkhaltumul mesgjide, kur të hynin në gjami, fele të gjlisu hatta të sali rekatin, i mësu unë i diri sa të falin dyre qatë. Namaz. Pas taj, do më thonë, pas atyre dyre qatëve, muslimani, do më thonë, ka të drejt, të lexoj Kur'an, ose të bëj tavaf dhe kështu të merab, apo të bëj dhikr, ta përmend Allahun subhanu wa ta'ala. Gjithashtu prej etikës së vizitës shtëpisë Allahut Azza wa Jall është ademu rëfë sot, mës me ngrit zërin, mës me ngrit zërin gjatë ibadetit, mës me ngrit zërin gjatë dhikret, gjatë tavafit, po me bët dua dhe lutje, muslimani dhe muslimania i urt, modest para madhnisë Allahut te bareke wa ta'ala. Me pas kujdes, shikimin, dëgjimin, me pas kujdes mëkatet, gjunahet, në shtëpin Allahut te bareke wa ta'ala. Është e pëlqyrimit edhe është mirë edhe pi etikës së muslimanit dhe pre moralit tina është që gjatë njës në qabë është mirë që me shtu dorën e sadakas me ndimu fukarave. Me ndimu fukarave, sepse shpërblimet, sepse ibadetet të cilat bëhen në qabë, vesh një namaz sa njëshmi namaze, po dhe punë edhe vepra tjera si sadakaja, buzqeshja e në fytyrën e vlau tënë, me ndimu dikon, e ka up rrugën, sfodim, me gjithë hotelin, apo ndoshta dikujt ju ka humb, do më thonë, kuleta e të hollave, ka nevojt për sadaka, për ndim, e ti me qenë sebep dhe shkaktar që me ndihmu, vetëm për Allah subhanu wa ta'ala shpërblimin e kitë madhë, tek Allah subhanu wa ta'ala, sepse punët veprat të cilat bënë në qabë dhe veçanarish në mujnë Ramazan e kanë shpërblimin shumë të madhë të Allahu të barake wa ta'ala. Gjithashtu, është e përqyme dhe është mirë që muslimanve mu i shpërnda dhe u i zemzemit, është sevap, sadaka ma e mirë, sadakaja më e mirë ka thënë pejgamberi selam atëherë kur muslimani shpërndan ujë. Gjithashtu mos mund dal gjua jot prej dhikrit, prej përmendjes së Allahut subhanahu wa taala, mendimi mirë, duaja, falja namazeve, tavafi dhe kështu të merat, edhe vazhdimisht mi përshëndet muslimanët me selam, se kështu na ka mësuar pejgamberi alayhissalatu wasallam ku ka thënë në hadithin e tij, "Efshu selamu bainakum", jepni selam njëri tjetrit. Mirë është edhe mustahab është edhe prej etikës e muslimanit është që në qabe, në shtëpinë Allah Azza wa Jall, në Mekë të Mukarreme, me i blet disa durata, do më thonë thjeshta, do më thonë të lira, edhe është shumë mirë, do më thonë që ato duratat e nje njeriun, apo nuk e nje, mi adhon ndo një durat, edhe ti në qabe, qoftë një parfim, qoftë një misfak, e një kush është apo nuk e një, pa ma parasysh për nacionaliteti është, por muslimani do të kështu ta të regoj ahlakun edhe sjedhen e ti me të tjeret prej nacionaliteteve, prej njëzve të ndryshem që vinë prej mbarë botës, jepë një parfim apo një dhurat, këna që se kështu nga kam suar pejgamberi alesa të samë ku ka thonë, të hadu e të habbu, ka thonë, dujni njëri tjetrin edhe jepni, du më thonë, dhurata njëri me tjetrin. Të ndisa etika, disa adabe vizitës së shtëpisë së Allahut te bareke ve teala, shtëpisë çapës që duhet muslimani dhe muslimani më pas parasysh. Kështu ishin shkurtimisht, e lutim Allahun subhanuhu teala, duat tona, lutjet tona, tavafet tona, tavafet e muslimanëve, umret e tyre, Allahu ti pranoj ya rabbel alamin, dhe lutim Allahun subhanuhu teala që të kthehemi shëndosh e mirë në shtëpia tona pas përfundimit të umrës, duke kërkuar nga Allahu subhanahu wa taala pastrim për mëkatet dhe gjunave dhe duke lutur Allahun subhanahu wa taala për qëndrim në rrugën e Allahut subhanahu wa taala dhe gjatë kthimit ton për në vendlidhjen ton duke vazhduar me punë dhe vepra të mira deri në ato momente kur do t'ia dorëzojmë shpirtin Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu azza wa jalla në Kur'anin e famullart, wa'budu rabbaka hatta yatika al-yaqin, bëni ibadet Allahut deri në ato momente kur doja dorëzon shpirtin Allahut subhanahu wa taala. Ju lutem mbrojtjen Allahut azza wa jalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.